Video, kujdes nga këto dy vajza, shikoni si e vjedhin celularin në lokal. Celularin nuk është nga të nga kamarirja, e cila ka pastruar tavolinën dhe me sa duket nuk e ka vënre fare se endin me vlerë, por është përlar me lezet nga disa vajzat të tjera të cilat janë ullur në të avolinën me ato ku më herët kishte qenë djali dhe kushëriri ti. i tij. Pasi u çuan, u kthyen pas 5 minutash dhe nuk e gjetën celularin aty. I kërkuan videon menaxherit, na e dhan dhe pam që ishin këto të dyja që ja kanë marr. Kam një mesazh për të gjithë. Ruhuni nga këto femra bundra, sepse ashtu siç na vollen ne telefonin, që me sa duket dhe nga video nuk e kishin për herë të parë, nesër mund t'ju a vjedhin ju. Ishte një Samsung Galaxy S5. Mesazhi im për atë fundurin është. Të bëfshin një lache, thot djali me shpresën se dikush do të reagoj dhe do të mund të ketë sërish në duart e ti celularin. Si që mund të shikoni edhe në video, vajzat pas i shikojnë celularin vetëm në karike, vendosin si për ti një prejveshjeve të tyre dhe pavënuar shumë me pak nervozitet i marin me lezet të dyja e largohen sa hape mbëllësyt. Nëse dikush i njeht i lajmëroj që u doli nami për një celular,